Kjo është pamja që të ofron Parku Kombëtar Divja Karavasta në Shqipëri. Një pelikan i quajtur Johnny ka kthyer qendrën e strehimit këtu në shtëpinë e tij gjatë 3 viteve të fundit. Johnny nuk mund të fluturojë për shkak të lëndimit, por ai nuk ka frikë nga turistët që vijnë për ta parë. Sipas agjencisë rajonale të zonave të mbrojtura, numri i çifteve pelikanë riprodhuese këtu u rrit me 1/5 gjatë pandemisë së koronavirusit, nga 68 në vitin 2019 në 85 në vitin 2020. Në lagunën e Karavastas strehohen rreth 260 specie zosh, por pelikanët kaçurel, siç një ndryshe pelikanët dalmat, janë hyjet e shfaqjes. Kjo është kolonia e tyre vetme që folëzon në vend. Globalisht, pelikanët dalmat klasifikohen si afër të kërcënuarve në listën e kuqe të specieve të kërcënuara. Edhe në lagunën e Karavastas, gjatë viteve 2001-2003, numri çifteve riprodhuese ra në 19, krahasuar me 250 çifte një shekull më parë. Në vitin 2014, Agjencia Rajonale e Zonave të Mbrojtura ndërhyri për të ndihmuar. Në drejtimin e Adrian Koçit, një ekip i vogël filloi të kujdeset dhe të krijojë kushte më të mira për pelikanët kaçorel, dhe rezultati ishte i qartë. Qindra pelikan folezojnë në mënyrë paqësore të pashqetësuar nga njerëzit. Lindi nevoja e krijimit të një qendre më të specializuar, që këto shpendët që ne deri në atë moment i trajtonim, tash i trajtojmë në mënyrë më të gjerë, më të ashtu. Shpendët i kanë ardhur këtu, nuk janë vetëm nga Shqipëria. Kjo nuk është një qendër që ka funksionuar vetëm për Shqipërinë, por është një qendër që ka funksionuar edhe për Kosovën dhe Malin e Zi. Me qetësinë shtesë të sjellë nga pandemia, zoti Koçi thotë se zogjtë janë riprodhuar dhe më shumë. Pavarësisht nga masat e marra, ai thotë se peshkimi intensiv vazhdon të zvogëlojë numrin e peshqve me të cilën pelikanët duhet të ushqehen. Megjithëse pandemia solli qetësinë tek pelikanët, ajo gjithashtu uli numrin e vizitorëve në lagunë. Sipas statistikave, gjatë vitit 2019 ishin 550.000 vizitorë. Kjo shifru për gjysmë muaj në vitin 2020. Ne jemi këtu sepse ju keni natyrë shumë të bukur, specie vërtet e rrezikuara, jo të njëjtën natyrë siç mund të shihni në pjesë të tjera të Shqipërisë. Kind of Albania. Pavarësisht nga nevoja për vizitor, zoti Koçi thotë se ekipi i tij po përpiqet ta ruajë natyrën e patrazuar të lagunës. Vlera e ishullit qëndron në atë që strehon të vetme koloni folezuese në Shqipëri. E ka marrë emrin kështu sepse pikërisht aty folezojnë, riprodhohet pelikani kaçurel. Është një ishull i vogël, është shpallur monument natyre. Ekipi po u kërkon autoriteteve lokale të zëvendësojnë motorët e 5 barkave turistike me varka elektrike dhe po ashtu të instalojnë më shumë panele fotovoltaike për energji.